Horoskopi ditor, data 8 qershor 2024, ju njohim me parashikimin astrologjik të yjeve. Abonohuni në Publial për të ndjekur të parët. Shenja e parë zodiakale, dashi. Do të keni një ditë intensive dhe pse keni ngarkesë, keni situatën në kontroll, qëndroni në lëvizje dhe do të përfundoni punët në kohë rekord. Më pas përdorni fundjavën për një relaks të plot për të gjitha angazhimet profesionale për të cilat mund t'i keni kaluar gjatë kësaj jave. Demi. Zëngat në shtëpi do ju mërzisin shumë, e keni shtëpinë si një parajsë, por kur zëngat ju prishin qetësinë tuaj, atëherë ju nuk dini se ku të pushoni dhe të shlodheni. Binjakët. Në përgjithësi nuk keni një tip i ndrojtur, por përballja me një rival të imponuar ju bën të hezitoni më shumë se zakonisht. Jeni i vetëdijshëm se ky person mund t'ua bëjë jetën e vështirë. Gaforia. Do të përhumni në një pozicion kundrejt një rivali, përpiquni të mos zhysni veten tuaj në një zhgënjim. Duke mbajtur kokën larg dhe duke vazhduar të bëni një punë të mirë, do të shtroni rrugën për ta promovuar veten më së miri. Luani, mos e nënvlerësoni konkurrencën, do të jetë vështirë sesa mendonit për të arritur majat, edhe pse keni aftësi impresionuese, ndonjëherë i orientoni të tjerët në mënyrën e gabuar. Virgjëresha, ju mund të shihni fundin në horizont, por duhet pa kohë të më rini e deri atje. Duhet të rregulloni një punë më të komplikuar se sa e kishit imagjinuar deri në këtë momente dhe do t'jeni më të sigurt. Peshorja, e shikoj mirë për të bashkëpunuar me një projekt kreativ. Keni instinkte të mira për faktin se si duhet të keni një produkt përfundimtar. Megjithatë, keni parasysh për propozimet e kolegëve. Akrepi, fitimi i parave përmes projekteve kreative dhe krijuese qetëson anën tuaj spirituale dhe shpirtin tuaj. Duket sikur po thirrni kashtën dhe po e ktheni në ar. Nga krau tjetër do të jeni më të qetë me punën që po bëni. Shigjetari, një fillim i ri po ju thërret dhe ju bën që të ndiheni mirë dhe ideja e të lëni të pas dore jetën e vjetër do jetë diçka e re dhe e sigurt për të ardhmen tuaj për të cilën ju keni menduar deri tani. Britçapi, dikush i cili karakterizohet nga dominanca dhe xhelozia po ju shkakton probleme në punë dhe është momenti të përballeni me të. Nëse injoroni sjelljen e tij të egër, do të dëmtohet nga produktiviteti juaj. Ujori, thashë themet po krijojnë pavendosmëri. Është e vështirë që të bësh një plan kur nuk je i sigurt se çfarë të besosh. Nëse keni dyshime për karakterin e dikujt, vëzhgojeni me kujdes. Shumë e rëndësishme të keni më shumë besim në vete. Peshit, keni punuar fort dhe keni sukses të jashtëzakonshëm, është një kohë për të gadalësuar ritmet dhe mendoni për shëndetin. Mos lini gjatë në zyrë dhe kaloni kohë cilësore me të dashurit tuaj.